Rubikon me Adriatik Kelmendin përkrahet nga Bira Peja, Interex, Cima Construction dhe Albi Group. Si shtojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës marrëveshjen e arritur lidhur me energjinë me Serbinë, si dhe procesin e dialogut në përgjithësi, kur presin ata që të ketë një marrëveshje përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe a ka opsione të tjera përveç njohjes reciproke. Po ashtu do flasim edhe për marrëdhëniet e Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, situatën e krijuar pas invadimit të Rusisë në Ukrainë dhe implikimet të saj në rajon, si dhe kërkesën që Kosova të bëhet anëtare e NATO-s dhe mundësit për këtë. Gjitha këto në një intervistë ekskluzive me ambasadorin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kosovë, zotin Hovenier. Mr. Rubikon, welcome to Rubikon, Mr. Ambassador. Thank you very much. I'm delighted to be here with you. Thank you. Pleasure. So, 4th of July celebration will happen after 2 years for the first time with people, so it's a good omen after all, and it's the second that is going to take place in the new embassy premises. Yes, and I am looking forward to this party, and it will be a party. We will celebrate together. It's touching to me. We'll be celebrating the independence of the United States, 246 years, but we'll also be celebrating together the independence of Kosovo, 14 years. I don't think there are many places where it is more appropriate to celebrate independence together than right here. Yeah, and I know a lot of people that actually do think of their vacation based on when you will have your celebration, 4th of July celebration, especially this year. And this also shows this bond, this people feeling thankful about what the United States has done so far for Kosovo. I haven't had the pleasure of experiencing the 4th of July in Kosovo before. So I have understood, it will be my first time to celebrate the 4th of July here. I understand that there's an awful lot of celebration amongst our Kosovo friends as well, and that while we will have fireworks for our party, but which is not on the 4th itself, that on the 4th itself I will also probably see some celebrations here in Kosovo as people celebrate the United States and our partnership. And last week, Kosovo and Serbia signed the Energy Roadmap Agreement, but this agreement is considered by even Albin Kurti himself as not the best one. On the other hand, Mr. Petkovic said that this agreement gives Serbia autonomy to supply the northern municipalities of Kosovo with energy. You said that it's a step forward and it's good that we are seeing agreements. So do you think the implementation will go smooth? So I hope the implementation will go smooth, but let me talk a little bit about this agreement and what it means. This is I think the first significant achievement in the dialogue for a few years, and we do consider it to be a fairly significant achievement. This agreement resolves an outstanding problem. All citizens and residents of Kosovo, no matter where they live, will be paying their electrical bills. It puts electricity in the north under the supervision of the Kosovo regulator, and it's an important step forward showing that at the end of the day, important progress can be made for both countries through the EU-facilitated dialogue, which we strongly support. So we issued a statement shortly after the agreement was reached, expressing our strong support for it. We're delighted that it was achieved, and we hope that it will create an impetus for further progress in the dialogue. And many people saw that until now, Kurti's government was not very eager to achieve success on the dialogue, and mostly the Serbian side said that. So do you think that both sides are now waiting for things to go well in the future? So can we expect positive results in other issues with Serbia? I mean, that question's probably better directed both to Prime Minister Kurti and his negotiator, Besnik Bislimi, and to President Vučić and his negotiator, Mr. Petkovic. I'm not giving many interviews. But what I would say is we continue to believe that the dialogue is an important priority. We want to see Kosovo integrated into European and Euro-Atlantic structures. We believe strongly that the dialogue is a critical way of getting there, and we believe that Kosovo can participate actively, constructively
fully in the dialogue and achieve meaningful progress for Kosovo without sacrificing things that aren't negotiable. No one is asking Kosovo to negotiate away its sovereignty, its independence, its territorial integrity. Prime Minister Kurti, Besnik Bislimi, in achieving this energy agreement showed just that something meaningful for Kosovo can be achieved, and it's important to be achieved. And there's the prospects of much greater success in the dialogue as well. And one of the agreements that is still waiting there, and there is a big fuss coming from the Serbian side, is the Association of Serb Majority Municipalities. And from Kurti's government, they are saying that this, if not dealt correctly, can mean that it touches the sovereignty of Kosovo as well. I'm glad you put it in those terms, if not dealt with correctly. And that's, I think, a critical part to consider when you think about the Association of Serb Majority Municipalities. I mean, first, the U.S. government is on record that we believe there should be an association of Serb majority municipalities. If you look back at the Adasari Plan, Annex 2, there's some indications that something like this could exist. Subsequently, in the Brussels negotiations and the Brussels agreements, there was a commitment to something existing. But we, the international community, have never specified what precisely it should be, what its competencies should be. Because that is something for the government of Kosovo to determine and to discuss in the context of the dialogue. But I want to be clear about something here. I've heard a number of Kosovan officials express concern that it could be misused or become something like the Republika Srpska. And that's a very valid concern. I want to be clear that the United States, and I think all of our partners, agree that none of us want to see that. None of us believe that is an appropriate mechanism to achieve the objectives we want to see Kosovo achieve, which is a multi-ethnic democratic state with a functional constitution and a functional government system. We do believe there can be mechanisms, including an association of Serb majority municipalities, that come short of having that sort of executive authority, that cannot disrupt the good functioning of government, but that do allow these Serb majority municipalities and their leaders to coordinate, to consult, to share best practices with one another of how they are fulfilling their responsibilities in the context of Kosovan law, in the context of the Constitution of Kosovo. So it will continue to be a U.S. position that we will look to the government of Kosovo to define what it can work with, what it can accept, and we'll do what we can working with Miro Lajčák and others to try to see this be, what we believe it's essential that it be, an element of the overall package. But it can be a little bit problematic for the issue that Serbia is still not recognizing Kosovo, and it wants for Serb majority to have some sort of autonomy. So autonomy within the territory of Kosovo without actually recognizing Kosovo institutions as such. So how to find the common ground with this situation on the ground? Well, let me restate how the United States sees this process going forward. We are on record, the Biden administration is on record, the president himself, the secretary, others. We believe it's important that this EU-facilitated dialogue work towards a comprehensive agreement on normalized relations centered on mutual recognition. And we think that that is something that has to be factored into all the conversations about the ancillary pieces of it. And mutual recognition is being ruled out by Serbia. Vučić, we had President Vučić many times saying that he will never recognize Kosovo. So if Serbia will continue with this blockade for like 10, 20 years, is there some other form that we can reach an agreement to normalize relations that will help Kosovo to be part of international organizations, including UN, NATO, and others, without having de facto and de jure recognition from Serbia? It's hard for me to talk about what the ultimate end state of this whole process will be. I think I can only say what is the U.S. government position. Miro Lajčák has a mandate to achieve an agreement on normalized relations between Kosovo and Serbia. That's his mandate. And I got to be clear, his mandate isn't to negotiate status. His mandate is to negotiate an agreement on normalized relations between Kosovo and Serbia. The United States is on record that we believe it should be a comprehensive agreement on normalized relations between Kosovo and Serbia, centered on mutual recognition. That's our position. I think we all have to see what's achieved in the negotiations. Is there a timetable?
You know, I find, having done a decent amount of negotiations over the years, that establishing a sort of just false deadline doesn't lend itself to progress. Of course there's a timetable. The people of Kosovo want to see their country fully integrated into European and Euro-Atlantic structures. We do too. We do think we're in a moment right now that lends itself to making real progress in the dialogue. There is commitment from the Biden administration. There is a situation where domestic politics are less relevant, since you won't be seeing elections either in Kosovo or in Serbia in the next period of time. So our hope is, and I know that Special Representative Lajčák's hope is to see the next period, while we have this window, to really be a period where we collectively make progress. So Mr. Lajčák's mandate is 18 more months, so a year and a half, and it's more or less the same as the mandate of President Biden at the White House. So is this something that we can think of or have in our minds, like a year and a half? I think there's a lot of signals that the coming period, and I don't want to define it by 18 months or 2 years or whatever, but it's not infinite. And there's a real possibility right now. I know that Special Representative Lajčák is committed to doing everything he can to move this forward. I know that the United States is committed to doing everything we can to move this forward. And that's what I can promise you. Some of this will depend, of course, on Prime Minister Kurti, President Vučić, their respective teams, on what is achievable. But we will do everything possible to see this realized. Is Kosovo government and Serbia's president doing what they can to achieve this? Are they sincere on the dialogue? I think I'm going to decline to speculate on the motivations and practices of the governments in Serbia, because that is the task of my colleague, Ambassador Chris Hill in Belgrade. My focus has been working with Prime Minister Kurti, President Osmani, the government of Kosovo, to see Kosovo do what it can do to engage constructively, urgently, actively in the dialogue to achieve progress for the benefit of the people of Kosovo. And again, I have to say, the work that Deputy Prime Minister Bislimi did to achieve this agreement on energy is a perfect example of what we had hoped to see. And you mentioned Mr. Lajčák often in these first minutes of the interview, so the relationship is good. You like what Mr. Lajčák is doing, actually what EU is doing to facilitate the dialogue. I think it's safe to say that across the U.S. government, there's enormous respect for and confidence in Miroslav Lajčák. He's a good choice from our perspective to do a very difficult task. And also, you, with your experience in Kosovo and in the Balkans as U.S. ambassador, also Mr. Chris Hill in Belgrade, who has a lot of experience as well during the Kosovo war and after. So is this the clear signal that U.S. administration is trying to get the best people on the ground to help achieve this agreement? I'm going to decline to pass judgment on my own qualifications. I will simply say that this administration is committed to doing everything it can to achieve progress. And I think President Biden has been very careful, and his team have been very careful to try to provide the best possible team to move this issue forward. And they had in mind this to achieve an agreement and to get people who can help actually achieve this. That's our goal. I mean, again, I hesitate to give you a timeline for concluding an agreement on normalized relations centered on mutual recognition, but that remains the goal, and we're approaching it urgently. And we were talking about this energy agreement, but we saw that there was no progress in another issue concerning the license plates. There was this 6 months period to reach an agreement, and we saw like weeks ago that it failed, and now there is if I can call it a speculation, that Kosovo government will act in order to implement the last agreement, that there will be no more Kosovska Mitrovica patch car plates within Kosovo territory. So do you think that this is the right approach? So I think Miro Lajčák spoke a little bit to this in an interview he did yesterday, and I don't have much more to add to that, but some of the key points he shared
were, one, he felt it was appropriate, as I understand it, for the government of Kosovo to now take some decisions and move some things forward because of the inability in the negotiations to come to an agreed approach to this. And he also is very clear that there are license plates that, on the basis of agreements, negotiations in the Brussels process, that need to be phased out. We agree with that. The government of Kosovo, I believe, is working hard to think about how best to do this issue, but we want to be supportive. And the Russian President Vladimir Putin, in many occasions, has used the President of Kosovo to recognize the Donbas Republic. How do you comment on that? We saw also Serbian media then attacking President Putin, saying that he's comparing Kosovo and the regions in Ukraine and he's betraying Serbia on the issue. Yeah, it's more Russian misinformation, false information. It's a false equivalency, stereotypical Putin, but it's just not based in fact. These two situations could not be more different, and anyone who tries to equate the situation of the Donbass with Kosovo honestly is not paying attention to history. And because of what is going on in Ukraine, is there danger that there can be a spillover effect in the region? There was many fear in the first days of the attack on Ukraine that Russia, through Serbia, might interfere and try to have provocations, especially in the north. So we're always watching to see how the Russians might seek to further destabilize Europe more broadly. And obviously we had pretty good insights into their plans and intentions related to Ukraine. Right now, we're not necessarily seeing plans and intentions related to the Western Balkans in the same way, and if there were, we'd be talking about it pretty openly, as we did with regard to Ukraine. But we are watching this, and we're watching it very closely, and we're ready. I will say, if I were a citizen of Kosovo, I would be reassured by both the commitment of the international community to its security, and as well as the fact that Kosovo has a unique commitment. I mean, KFOR, NATO's largest overseas deployment now, with a substantial number of American soldiers in it, is here to provide security. That's an awfully powerful security support. So Kosovo is secured? We believe so, but that doesn't mean we're complacent. We're watching. And especially after 24th of February, Kosovo institutions asked to have a faster road to join the NATO. We know the problems that we have with non-recognizers. 4 of non-recognizers are members of the NATO, but can U.S. help Kosovo achieve this status faster? So our ambassador to NATO, Julie Smith, was asked about this recently, and what she said, which is also what I will say, is the United States supports Kosovo's integration into European and Euro-Atlantic structures, including NATO. We believe Kosovo's future is as a member of NATO, and we look forward to seeing Kosovo in partnership for peace and on that path. And if we're up to us and us alone, that would already be happening. That process would be well underway. And we're doing quite a lot with regard to the development of the Kosovo Security Force so that when the time comes, you're ready with a NATO interoperable, multi-ethnic territorial defense force. But we don't get to make decisions at NATO by ourselves, and there are some allies who don't support that. And NATO takes decisions by consensus. We're doing what we can to foster good cooperation between Kosovo and NATO, and we know what the end state looks like. So there could be a way to make this faster if there was a will from other nations. Well, once you had commitment from all the other members of NATO, something, at least with regard to starting the process, would happen rather quickly. But I want to make one point clear. It is our view that the best way to address those concerns by those other members of NATO who are not yet ready is through progress in the dialogue. That is the thing that they have identified as important to them to see this process go forward. And that's why we place such a priority on achieving progress in the dialogue. It's not our condition, but we want to help you meet that condition. There were 2 joint statements towards Kosovo institutions asking for Kosovo to undertake steps that the government and the institutions didn't take. The first one was concerning the Serbian elections
in Kosovo, and the second one, which has been repeated actually many times by the Quint ambassadors, is the issue of not implementing the decision of Constitutional Court on properties around Dechani Monastery. Yeah, so on Dechani Monastery, I think the U.S. government and all our Quint partners are fairly clear. For us, this is a rule of law issue. I've heard a lot of arguments and a lot of concerns about the court decision and a lot of suggestions about different factors that should have been considered as this decision moved forward. Fair enough. But my understanding is those issues did come up in the court process, and ultimately, after an initial court decision and an appellate court decision, it went to the Constitutional Court. And in a democracy, once a Constitutional Court has made a determination, the expectation is that decision will be implemented. So we believe it is important that this Dechani Monastery decision be implemented, and that's been part of my conversation with this government. And what does it mean that the Kosovo institutions are not fulfilling this decision? We find that disappointing. We've been fairly clear. Can there be repercussions? That's a hard question to answer. It certainly does affect the view of some of how committed Kosovo is to fulfilling all of the elements of the rule of law. And we believe it's important for this government, as any government before it, because this isn't the only government that hasn't implemented this Constitutional Court decision, to do so. But it is not going to be something that fundamentally alters our partnership. Mm-hmm. And we should not fear that Serbia will use this as a precedent to ask for other concessions for properties in Kosovo? I can't speak to what Serbia would or wouldn't do. In my limited experience with Constitutional Court decisions, some are very unique. You know, the legal term, I think, is sui generis. It's about a specific case in a specific moment of time. Some have broader applicability. That is, again, in a democracy, not a political decision, but a decision by an independent judicial branch of government. We still don't have a clear position, or mainly we heard representatives of the government saying that they will not implement the White House agreement achieved between President Trump, President Vučić, and former Prime Minister of Kosovo, Abdullah Hoti, on September 4th. So, yes, they say the recognition from Israel is good, but then we have concerns about other topics there. Yeah, so the Washington commitments, they seem to have attained almost a mythology. So there's a number of elements of them that have actually been implemented. The opening of some of the border crossing points, a study that we did with regard to water use in the north, some other things. Our position is this administration looked at the Washington commitments early on and validated a number of those commitments. We have worked with this government and the Serbian government on seeing some of them implemented. And validated? Well, there's a policy review. Yes. Does the U.S. government believe that this agreement still should be implemented in some way? And the policy review determined yes, in general. All the points there? That's a complicated question to answer because some are very, very technical, and there's like 19 or 20 different commitments. What I would say is the things that we have a strong interest in seeing implemented, we are feeling some success in seeing them implemented. Again, I will talk about the border crossings, the road crossings, our work with regard to providing the government options on energy, things like that. And we're reasonably comfortable with where that stands. What about the open Balkans and Balkan Schengen issue? It was one of the points there. We saw the last meeting taking place in Macedonia, in Ohrid. There was an invitation for Prime Minister Kurti. He didn't attend, saying that he cannot attend somewhere if Serbia is not recognizing Kosovo. But we also saw your colleague Chris Hill there supporting the initiative, and also Mr. Escobar talking and giving his support. So can you actually tell us concretely what is the U.S. stand on the issue of open Balkans? Sure. So the United States supports regional initiatives that bring the Western Balkans together and that foster cooperation and bring it closer to the European market. Initiatives which which facilitate free flow of goods, services, people, and enhance the rule of law are things we support. So we support the Berlin process. We support CEFTA. We support the common regional market.
And we support Open Balkans. I mean, we've been on the record. I mean, Gabe is the special envoy for the region, or special representative for the region, and the Deputy Assistant Secretary for the Western Balkans. And when he lays out U.S. government policy priorities, objectives, he's speaking for the United States government. So we support the Open Balkans initiative. That said, we understand that Kosovo gets to make its own sovereign decisions as to which initiatives it will be part of and which ones it won't. That's a sovereign decision for the government of Kosovo. Our support for the Open Balkans initiatives will continue to the extent that certain conditions are met or are continued. One of them, which Gabe spoke about very directly, is that it is freely and equally available to all 6 countries of the Western Balkans. So no footnotes, no special conditions. So in this case, the Kosovo would be treated just like every other country in the initiative. The other is that the principles under it align with the accession requirements for the European Union, that actually the work that is done on freedom of movement of people, goods, capital, and rule of law issues align with the EU criteria. To the extent those 2 conditions are met, we intend to support the initiative. And is there a difference between like Berlin process and Open Balkans? Because we see the government supporting, and not only the government, opposition parties as well do not support completely Open Balkans, but they all support Berlin process. What is the difference? I'm not sure I can answer that. I think it's a good question to ask them. I will say we are interested in any initiatives that enhance prosperity, increase regional cooperation, reduce barriers to free flow of people, goods, services, and help bring the region closer to the European market. But you don't see necessarily something more dangerous for Kosovo from Open Balkans than from Berlin process and other initiatives? We're supporting the Open Balkans initiative at this moment in time based on it meeting those criteria I laid out. If that were to change, our support would also change. And again, one other issue that had a lot of attention in Kosovo was the issue of gas pipeline and the decision of Kurti's government to do their analysis, and in the end they were attacked by opposition that they are not, they are against this energy sector strategy of US being supported by US, and they're losing money that was given from the US government. Yeah, I would dispute a number of sort of the claims you just raised. I don't know that they are, I don't know that the factual record supports some of those allegations. What I would say is when the Millennium Challenge Corporation was having a conversation with the government of Kosovo of what would be included in the compact, and the Millennium Challenge Corporation has very strict timelines and deadlines to come to decisions on different ways in which money is allocated. The government of Kosovo was not yet ready to take decisions with regard to elements of security, including the question of a possible interconnector with this LNG pipeline that will go from the port of Alexandroupoli to Skopje. Fair enough. It wasn't a rejection. It was simply, we're not ready. And in fact, it's many months later, and the government is only now publishing and put out for public comment its energy strategy, which also seems to be an evolving strategy. That the initial strategy we have, which has a number of positive elements, may not be the complete answer to this very difficult question of what will be Kosovo's sources of energy. No money was lost, so the money that might have been used for a feasibility study for an interconnector, because that was what was actually under discussion, went into different elements of the Millennium Challenge Corporation compact. That compact is still under negotiation, but very close to completion. It will be very positive for both the people of Kosovo and the United States. It's a joint project. There'll be a little over $200 million from the United States, and I think somewhere between 30 to 40 million from Kosovo together to help improve a number of elements of the energy infrastructure in Kosovo, among other things, including work to bring more women and underrepresented communities into energy in Kosovo, all to the good. So we're not troubled. We're not troubled by where this ended up. We're not troubled by where this is. Would it be better that it went through? I don't know the answer to that, because I don't know yet
of the various options available to Kosovo as to how it will acquire alternative sources of energy, where it wants to place all of its priorities, and whether that particular project would lend itself to those priorities or not. And also many linked it with recognition from Greece. So does these two have something in common? I'm not aware of any explicit linkage. I will say that I've also observed that there seems to be awfully good dialogue between the government of Kosovo and the government of Greece, as made it manifest by a number of bilateral exchanges and visits and communications. And there were a lot of also talks in Kosovo about the nature of Prime Minister Kurti's visit to US. It was more or less unusual, lengthy visit, almost 3 weeks. And from the opposition, they are calling it as a touristic trip, from what trip Kosovo didn't benefit anything. So how did you see this visit? I think whenever a prime minister visits the United States and gets meetings, again, Prime Minister Kurti met with 2 members of our cabinet. So on the official side, gets meetings at that level, it's to the benefit of the country. I can't speak to his motivations for all the stops he did, but as I understand it, he was very hard at work trying to attract investment and engage with diaspora communities and seek to bring more assistance to help the Kosovo economy deliver greater prosperity to its citizens. I think that's a laudable goal. And I do want to note that his meetings with government officials were serious and real. He met with the National Security Advisor, the closest advisor to President Biden on all foreign and security policy, and he met with the director of USAID, who's a former ambassador to the United Nations and a very important member of our cabinet. But former presidents and Prime Minister of Kosovo met vice presidents, secretaries of state, presidents of the United States. Was this a message that was given to Prime Minister Kurti, or no, this is a mere coincidence? No message is sent. We're the United States. And so if we have a message, you'll know. And the way you'll know is because we will say the message. I mean, we don't generally send subtle signals. That's not our way. That's not the way we conduct diplomacy. And that's certainly not the way we do state-to-state relations. So you shouldn't read in too much into the fact that President Biden, in the middle of the war of Ukraine and still with COVID going on in the United States, or Secretary Blinken, who came down with COVID the week before the Prime Minister was there, and then immediately when he was cleared had to go to Europe for a G7 meeting, weren't necessarily available. We value our relationship with Prime Minister Kurti. I work very well with him. He's been very respectful and helpful to me. So I would seek to dispel some of the narrative about that. And we saw that U.S. were publishing a list of sanctions towards individuals in the region. Can we expect individuals in Kosovo to be sanctioned from the U.S. administration? We never preview sanctions decisions. So just as a matter of policy, we usually inform people of our sanctions decisions just about the time that we make those sanctions decisions public. So what I would say is this: the president has given authority to government agencies to look at individuals who meet certain criteria potentially to be sanctioned. A lot of work is now being done with regard to people involved with Russia's unjustified invasion of Ukraine, and a number of people are being sanctioned for the personal role they've played. There are authorities that address, in particular, transnational organized crime and people involved in transnational organized crime and corruption. And so to the extent there are people in Kosovo or in neighboring countries who are involved in organized criminal activity or corruption, they should not necessarily rest easy. And there may very well be sanctions designations at some point. And the involvement of U.S. in Kosovo, like NATO troops, bond still, the embassy, so it's going the normal track. Yeah, we feel, well, look, it is a pleasure to be a representative of the United States of America in Kosovo. I've served in very few countries in my 32 years in diplomatic service where we are just innately welcomed, greeted, respected, loved, as we do here. And we hear this across the board. So I think I can speak for the colleagues of the U.S. military who are serving here in KFOR. I can certainly speak for my colleagues at the U.S. Embassy. And we're 6 agencies, a lot of people that we really enjoy being here. And we are as committed to this partnership as our counterparts from the government and also the people of Kosovo. And we're grateful to be here.
And what about visa issues? We were priding ourselves that we could get five years visas with Kosovo passport. Now we see that Albania beat us. They had 3, they are getting 10. So are we going to be there somewhere? Okay, you've given me a new challenge. I look forward to doing what I can to address that one. Mr. Ambassador, it was a real pleasure having you on Rubikon. Thank you. Delighted to be here. Thank you very much. Thank you for the opportunity. Thank you. Ndruam pak rendin e ulceve dhe po vazhdoj me analizën e asaj që sa po pam, pra intervistën ekskluzive me ambasadorin Amerikan në Kosovë, zotin Hovenier, dhe të ftuar për analizë sonte janë zoti Gazmir Raci, mirësardhje, zoti Arbër Vllahiu, mirësardhje, zoti Raman Pasarizi, mirësardhje, dhe zoti Ilir Ibrahimi, mirësardhje. Mirësujgjeta. Po filloj me ju, zoti Vllahiu, pra i thash edhe ambasadorit që është intervista e tij e parë normale në Kosovë, pasi që të parën sapo kishte ardhur njërë thuja ceremoniale kishtë dhënë për televizionin publik dhe një për Kosovë, që është media në gjuhën sërbe në veri, dhe i diskutuam shumë çështje pra për aktualitetin, mbi gjitha e vlerësoj si që pa marrëveshjen për energjinë dhe tha se me këtë pret që të filloj një dinamik e re në dialogun me Serbinë. Në fakt, intervista ishte saksisht e bërë dhe kryer me porosit qarta. Porosia qarta është në disa fusha, kryesisht kur bëhet fjalë për dialogun me Serbinë, të ardhmen e Kosovës përmes dialogut me Serbinë, pastaj në çështjet e tjera që ndërlidhen edhe me fushat të shëndimit ligjit, kur flitet për manastirin Deçanit, dhe zbatimin e marrëveshjeve ose të vendimeve të gjykatës kushtetuese dhe të institucioneve gjyqësore në Kosovë. Dhe natyrisht një prej intervistave që ngjall interesim në opinionin publik për arsye se është qëndrim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ku qëndrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me Kosovën? Dhe në këtë rafsh mund të them se ambasadori ishte shumë i qartë, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë për një Kosovë që është Kosovë demokratike, shumë komshe, një Kosovë që ka një perspektivë evropiane. Tani në gjithë këtë mes, kishte porosia më e thjeshtë, më e qartë është që le të përmbyllet dialogu me Serbinë. Le t'i hapim hapësinë Kosovës në të ardhmen e saj përmes një përmbyllje të tillë. Dhe së fundi ka edhe një porosi në çështjet e përfshirjes Kosovës në nismat e tjera, posaçërisht kur bëhet fjalë për nismën rajonale Open Balkans, ose Ballkani i hapur. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan që të shohin diçka që është e barabartë, përfshirje të barabartë të shteteve në këtë nismë, duan që të shohin zbatimin e lirive në tonësi, dhe diçka që është jo si rrugë dytësore drejt Bashkimit Evropian, por që është komplementare me Bashkimin Evropian. Pra, sikur që i ka mbështetur edhe të gjitha nismat e tjera, përfshirë këtu edhe procesin e Berlinit, përfshirë edhe CEFTA-n, përfshirë edhe tregun e përbashkët, pra edhe këtë nismë. Pra, në fund të fundit. Që të bëhet një dallim ndërmjet për shembull Berlinit, procesit e Berlinit që përkrahet dhe mbështetet nga qeveria e Kosovës, por edhe nga partitë opozitare, dhe mos përkraje që shohim edhe nga qeveria për edhe dyshimet që i ka opozita për Open Balkans, që tha se duhet pyetur ndoshta ata. Porosia e ambasadorit ishte e qartë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e mbështesin Open Balkans. Pra kjo është porosia kryesore që besoj se është thënë edhe zotit Kurti dhe është thënë qeverisë Kosovës dhe presidentes Kosovës. Pra i është përçu jo vetëm prej ambasadorit Hovenier, por edhe prej zyrtarëve tjerë Amerikan, për arsye se Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan që të shohin sukses të Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian, e në këtë rast duan që të shohin që Kosova është pjesë e këtij suksesi. Pra nuk
duan që të lënë që Rusia dhe palët e treta të shuja ashtu të ndërhyjnë në rajon. Ajo që është interesant është, për shembull kur flasim për Open Balkans edhe për procesin e Berlinit, tani jashtë asaj se çfarë ka thënë ambasadori Amerikan, është një fakt se neve po shohim një farë dualizmit qëndrimeve edhe të gjithë leadershipit në Kosovë, për arsye se leadershipi në Kosovë përkrajnë procesin e Berlinit me të njëjtit njerëz që është kriju edhe Open Balkans. Tani, ose jemi punojmë me njerëzit që udhëheqin sot në për shtetet e rajonit Ballkanit ose si jemi që të bashkëpunojmë. Në Open Balkans janë edhe Vučić edhe Rama, në procesin e Berlinit janë edhe Vučić edhe Rama, pra nuk ka një dallim shumë të madh në këtë mes, përveç faktin se procesi i Berlinit është zyrtarizuar në Berlin nga Kancelaria Gjermane. Pra, në tënësinë e tij ka elementet përbashkëta që të dyja nismet. Por ajo që thotë zoti ambasador është po Open Balkans, po nismave rajonale që hapin perspektivën për Ballkanin Perëndimor. Zoti Pasarizi? Në të vërtet, unë e pash intervistën si një ide themelore që thoshte se dialogu është zgjidhja vetme, është çelësi për Kosovën. Domethënë, dialogun e përmendi në secilin rast. Madje edhe kur e pyetet për mundësinë e një fast track për në NATO, a i tha që vendet skeptike për këtë do të binteshin përmes qures për para të dialogut. Dialogu është rruga e vetme. Qoftë për të normalizuar marrëdhënien me Serbinë, qoftë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, qoftë për të bërë pjesë e NATO-s. Dhe ambasadori Hovenier praktikisht tha që kudo që secila rrugë e Kosovës kalon përmes dialogut. Dhe kjo mendoj që ishte ideja themelore. Sa i përket Ballkanit të hapur, unë nuk po shoh në divergjencë shumë të madhe ndërmjet qëndrimit të udhëheqjes aktuale dhe të opozitës Kosovës në raport me Ballkanin e hapur dhe qëndrimit që sot e tha ambasadori Amerikan. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zyrtarët e saj gjithmonë kanë thënë se janë pro nismave rajonale, nuk kam prit asnjëherë dhe askush nuk duhet të pres që do të deklarohen kundër nismave rajonale, por mendoj që ishte esenciale ajo që tha se duhet në këto nisma rajonale duhet të shkohen si të barabartë. Dhe unë nuk besoj që as zoti Kurti po thot diçka tjetër. Edhe ai, unë besoj që do të ishte i gatshëm të bëhej pjesë e një nisme e Ballkanit hapur apo procesit Berlinit, nëse Kosova do të trajtojë barabarësisht. Dhe mendoj që në një farë mënyrë ambasadori Amerikan e tha këtë, që duhet të shkohen si të barabartë dhe mendoj që është krejt korrekte. Formën si është tash, ata mbështesin që Kosova të jetë pjesë e Open Balkans. E tha që i mbështesin nismat rajonale, por sikur të mos ishte edhe ky komponenti tjetër, pse do ta përmendte? E përmendi komponentin e të qenit të barabartë. Dhe mendoj që Kosova duhet të insistojë të qenit të barabartë, sepse përndryshe vërtet nuk shoh shumë kuptim të Ballkani i hapur pa të qenit të barabartë. Mendoj që ambasadori tha pikërisht këtë. Vetëm brenga jo vetëm e kryeministrit Kurti, por edhe liderëve opozitarë është se kjo u nis nga Serbia, u nis nga Novi Sadi. Jo domosdoshmërisht se a ka përkraje, për shembull nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të jemi të barabartë, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e njohin Kosovën, njëjtë se njohin edhe Serbinë, edhe Maqedoninë, edhe Shqipërinë dhe të tjerët, dhe do të insistojnë që Kosova në mesin e çfarëdo iniciative të jetë barabartë, se barabartë është sipas tyre. Sigurisht, në fakt, ambasadori... Dhe nuk e theksoj këtë se kush e ka nisur dhe çfarë. Ajo as që duhet të diskutohet, sepse dikush duhet ta nisë. Unë mendoj që është gabimi i qëndrimeve të udhëheqësve kosovar është te çështja se kush e ka nisur, te shpërfaqja e inateve, raporteve me Vučićin që është krejtësisht normale, por edhe me Edi Ramën madje, do inate personale të zotit Kurti, apo një qëndrim ndoshta nga Afrika, një skepticizëm i zotit Thaçi në krye të herës, pastaj edhe i zotit Mustafa, i cili në bindjen e lidhjes demokratike të Kosovës e pati parë nismën e Open Balkans si një Jugosllavi e re, madje që e quajt aso kohë.
Por unë mendoj që megjithatë është shumë i rëndësishëm apo shumë e rëndësishme kjo çështja e potencimit të qenit të barabartë në një proces të tillë, sepse sigurisht që nuk ka dilemë që amerikanët madje e ritheksoi ambasadori Hovenier disa herë sot që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e vënë në dyshim në asnjë rast, as në procesin e dialogut, madje çështjen e pavarësisë, çështjen e sovranitetit, çështjen e integritetit territorial të Kosovës dhe foli shumë qartë e tha që dialogu bëhet për të normalizuar marrëdhënie duke pasur në qendër njohjen e ndërsjellë. Dhe kjo duke pasur në qendër apo duke u fokusuar te njohja e ndërsjellë, kjo pastaj po keq përdoret në Kosovë, po manipulohet me këtë sintagmën me pas në qendër, sepse na pam zoti Kurti për shembull disa herë theksoi jo njohjen e fund, por në qendër dhe kjo dhez, qysh me thonë ashtu, të popullata që e ka pak ma të vështirë me lexuar diçka të tillë, sepse njohja sigurisht që do të jetë në fund, nuk do të jetë në mes të procesit, sepse nuk ka mundësi të jetë mes të procesit. Por kjo përdoret në qendër mendohet si çështja kryesore, si kupola, si rrumbullakësi. E fokusuar në këtë. Kjo është centered. Centered nuk është me qenë qendër e vendosur si rend i ngjarjeve. Qëndrimet e cilat i pam sot janë qëndrimet të njohura të administratës amerikane, ndoshta pak më të kristalizuara këtë herë se sa herave të tjera, mirë po duhet pasur parasysh që duke filluar nga viti 2012, 13, 14, ka pasur një vendim të administratës amerikane që Kosovës t'i jepet një autoritet më i madh në vendimarrjen e vet, dhe këtë ka pat bërë të qartë zoti Del kur ka qenë ambasador në atë kohë mbaj mend, e pa dhënë bile një ligjërat në Universitetin Amerikan ku pa thënë që Kosova nuk duhet ta mbajë më për dorë, por duhet filloj të eci vet. Prandaj edhe mesazhet e cilat i shohim nga administrata amerikane që nga ajo kohë dhe më pas e vënë pa që Kosova është vend sovran dhe duhet të merr vendimet e veta. Pra nuk është se i marrim mesazhet që kemi marrë në të kaluarën pothuajse në mënyrë urdhërore dhe se çfarë duhet të bëhet, por jepen si disa lloj suggjerimësh, strongly recommended, strongly suggested, e cila është qëndrimi i administratës. Prandaj edhe nëse e shohim përgjigjen e ambasadorit Hovenier për Open Balkan, ai thotë që e përkrahin një nisë të tillë dhe administrata amerikane ka përkrahur që nga fillimi. Nëse dikush e vën në dyshim këtë, atëherë me të vërtet është duke gënjur opinionin publik. Mirë, por nuk kanë dalë që ta marrin bajrakun dhe thonë që kjo është nismë jona dhe përkrahim apo është fuqishëm e përkrahim një gjë të tillë, sepse kanë dashur që t'ia lënë autonominë dhe vendimarrjen autoriteteve kosovare se do të futen në një nismë të tillë apo jo. Kjo që ka thënë se shtetet duhet të jenë të barabarta, unë nuk e shoh kaq të rëndësishme siç e sheh profesori Pasharizi, sepse çësia e administratës amerikane në relacion me Kosovën është si dy vendet e pavarura. Dhe kjo është e mirë kuptuar, është e nënkuptuar dhe nuk duhet theksuar gjithmonë, sepse Kosova që nga momenti kur është ftuar si shtet. E pam edhe letrën e fundit e cila erdhi nga kryeministri i Maqedonas, ishte drejtuar kryeministit e Republikës së Kosovës. Kishte letër në emën të Open Balkan, ishte në emën të qeverisë Maqedonisë. Mos ma ndal se ta çoj. Por ishte letër në emën të qeverisë së Maqedonisë, jo në emën të Open Balkan. Republikës së Kosovës i është drejtuar dhe kryeministit të Kosovës dhe në asnjë moment nuk është bërë ditur që Kosova po ftohet si provincë. Se nuk po ftohet Çakova, nuk po ftohet Prishtina, nuk po ftohet Kosova që nga fillimi është ftuar si shtet i barabartë me të gjitha shtetet ballkanike. Nëse dojmë ne ta gënjejmë opinionin publik dhe vetëm fakte. Vetëm fakte. Kjo ka qenë çësia. Është pak problematike. Nuk po them ty, po klasa politike. Klasa politike ka marrë, e ka bërë populiste këtë çështje, nisma Vučićit, nisma e Ramës, nisma kësaj, kur ka pasur një nismë e cila ka qenë për integrimin e rajonit, ku Kosova do të ishte shtet i barabartë me të gjitha 5 vendet e Ballkanit Perëndimor. Ne kemi marrë popullin, po luaj me popullin, duke i vënë epitetet e ndryshme dhe nismat e tilla duke ja dhënë Vučićit apo Edi Ramës apo atij tjetrit dhe jemi duke vendnumëruar. Edhe punën e dialogut, asnjëherë nuk ka qenë administrata më e qartë që status quo është interes rus. Zyrtarët e departamentit të shtetit kanë ardhur para 2 muajsh dhe e kanë thënë këtë dhe nuk e di se çfarë duhet i thuhet popullit kosovar, edhe më tepër. Bëj një pyetje për Ballkanin e Hapur. Po, lutem. Ka lutet tema tjetër.
A ka ftu Vučići në herë Kosovën? Nuk e di a ka ftu Vučići. Unë e di që administrata amerikane e ka përkrahur që nga 2017. Ta vazhdoj tash. Nëse nuk e ka përkrah, nuk e ka thirrë asnjëherë Vučići si të tillë. Nëse nuk e njeh Vučić asnjëherë si të tillë. Po ku Vučići nuk njeh? Mirë, për ta kryde? Po. Veç ta kry. Atëherë nuk është argument që e paska thirrë kryeministri i Maqedonisë. Sepse e ki kundër argumentin tjetër, Ilir. Zoti Pasharizi, unë nuk e kuptoj si mund të mendoni... Nëse nuk të rretaj si e tillë. A mund t'ja bëj edhe unë juve një pyetje për atash? Natyrisht. Se do duhej shteti i cili ka krijuar këtë shtet tonë, pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ta përkrahin një nismë fuqishëm ku Kosova nuk është e barabartë. A ma jepni një përgjigje këtu? Nuk është përkrahje fuqishme. Nuk është punë e Amerikës më të moj ty përdore. Amerika i përkrah nismat rajonale. Jo, edhe unë e bëna një pyetje. Se do ta përkrahte Shtetet e Bashkuara, që të ka bërë shtet, një nismë ku Kosova është e pabarabartë. Sepse Kosova... Ma jepni një pyetje logjike, lutem, një përgjigje logjike. Në këtë nismë Kosova është e pabarabartë sepse nuk njihet nga Serbia. Qysh ka me pas... Do ti nuk e një Serbi. Dhe Serbia është e pabarabartë ndaj teje. Qysh ka me pas Ballkan të hapur, kur Serbia nuk i njihet dokumentet tua, qysh ka me pas lëvizjes, kur Serbia nuk i njihet dokumentet tua... Për atë jetë dialog, për të arritur marrëveshjen. Mirë, dialogu, po okej. Zoti Pasharizi, ma jepni këtë përgjigje lutem. Ma jepni këtë përgjigje, një përgjigje logjike. Ambasadori Amerikan, unë nuk flas në emër të qeverisë amerikane. Po ju në emër të kuj po flisi atë? Po flas në emrin tem. Po, atë unë një pyetje logjike po ja bëj gjithë opinionit publik. Atë po ja bëj gjithë opinionit publik. Jo, asesi. Ti po flet në emër të qeverisë amerikane. Se do ta përkrahte qeveria amerikane një nismë e cila e sheh Kosovën në një pozitë të pabarabartë. Mirë, se kemi diskutuar shumë edhe Ballkanin hapur edhe në këtë studio. Edhe punën e dialogut. Ka dhe çështje tjera që i diskutuam dhe sot i kemi rreth 40 minuta në dispozicion që ta bëjmë edhe analizën e asaj që tha ambasadori Amerikan, pra në parasitjet e tij gjithsesi të ralla televizive dhe kur dëshiron edhe vetë që të çoj mesazhe të sakta, siç po vlerësoni edhe ju që ka përshuar edhe sot. Zoti Raci, si e pat ju çështjet që i prekëm me ambasadorin Amerikan? E para, unë do doja që këtë intervistë politikbërësit tanë në Kosovë nga sonde deri nesër ta shikonin 2 herë. Do t'ju rekomandoja fuqishëm që ta shikonin këtë intervistë, sepse e konsideroj si një roadmap ose udhërrëfys për punët që i takojnë Kosovës për t'i bërë në periudhën në vazhdim. Më rëndësishmja për mu kishte... Ose mund të ta lexojnë se do ta botojmë edhe si transkript. Nëse ajo do t'jetë edhe më lehtë, besoj, edhe për ta lexuar. Për mu shumë rëndësishme ishte konfirmimi edhe njerë edhe i ambasadorit Amerikan për sigurinë e Kosovës, për shkak të luftës në Ukrainë dhe rreziqeve që na kanosen nga ana e Rusisë, konfirmimi i tij që Kosova është e sigurt. Kjo është shumë e rëndësishme për popullin e Kosovës në kohën kur jemi në një luftë të fake news nga ana e Rusisë. E tjetra ishte e rëndësishme po ashtu edhe tek mandati i zotit Lajçak kur u pyet për rolin e zotit Lajçak, ku ai e konfirmoi që zoti Lajçak është ndërmjet si BE-s dhe ka mandat për të normalizuar raportet mes Kosovës dhe Serbisë, jo për të negociuar statusin. Kjo është po ashtu rëndësishme dhe kjo të lidh me kërkesën amerikane për njohjen e ndërsjellë, që është shumë e rëndësishme, apo njohjen në qendër të dialogut. I bie në vizoj se nuk është duke u folur çfarë statusi do të ketë Kosova të pavarur ose do të jetë në kuadër e Kosovës dhe Serbisë. Do të jetë në kuadër të atyre premisave që janë vendosur këtij dialogut më herët nga ana e SBA-ve në partneritet me Bashkimin Evropian. Si dhe këtu marrëzinat shënojmë që e mbështeti, se e përmendi disa herë dhe para se t'ja shtrojën pyetjen e drejt për drejt për mënyrën e punës së zotit Lajçak. Po, se ka pas dilema ako në fundit. Ka pas debate. Është një zgjidhje e mirë. Absolutisht. Dhe mbështetjen e Shtetit Bashkuar. Për shkak se zoti Lajçak është njëri ndër personat që ka qasje të drejt për drejt në leadershipin e Bashkimit Evropian dhe shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, se ka pas funksione të rëndësishme në shtetin slovak e madje edhe në Kombet e Bashkuara. Unë kam konsideruar që është njëri i duhur për momentin e duhur në cilin po jetojmë. Edhe çka ishte e rëndësishme për mua për ta evidentuar nga kjo intervistë ka të bëjë edhe me çështjen e gazit, ku ambasadori thotë që nuk pati refuzim, por pati një qëndrim që nuk jemi gati për këtë çështje. Kjo është shumë e rëndësishme që u qartësu nga Shtetet e Bashkuara dhe përfaqësuesi i tyre në Kosovë. Dhe e fundit, për mua që ishte shumë e rëndësishme, ishte konfirmimi që kryeministri Kurti gjatë vizitës që i kishte në Amerikë pati 2 takime të rëndësishme me 2 njerëz në kuadër të kabinetit të presidentit Biden, e që për mendimin tim janë
dy njerëzit që bëjnë strategji dhe bëjnë, se me thonë këto roadmap-a që na për i qymë kohën e fundit për politikën Amerikanë në Ballkanin Perëndimor dhe për Kosovën në veçanti. Ajo që është, më le që të them, Adriatik besoj si shumë shkurt, ajo që është me rëndësi është që ambasadori Amerikan në Prishtinë e kupton shumë drejt kur duhet të në porosin së Shtetet e Bashkuara të Amerikës e mbështesin sovranitetin dhe pavarësinë e Kosovës. Kjo sepse çon porosin e parë për ta qetësu edhe opinionin publik në Kosovë, edhe opinionin edhe qeverinë e Kosovës, kur bëhet fjalë pastaj për porosit që vinë pas asaj. Dhe porosit që vinë pas asaj janë elementet themelore ka duhet me shku Kosova. Për shembull, unë përmenda në fillim që ambasadori foli për sundimin e ligjit. Ai e thotë shumë thjesht që marrëveshja ose vendimi i gjykatës kushtetuese për manastirin e Deçanit është çështje sundimit ligjit. Për aq sa është edhe asociacioni i komunave me shumicë serbe, për cilën thotë se në fakt Shtetet Bashkuara të Amerikës asnjëherë nuk kanë sugjeruar se çfarë duhet të jetë statusi i tyre në kuptimin e fuqive ekzekutive ose jo. Do të thotë kjo i mbetet qeverisë Kosovës dhe institucioneve të Kosovës që të vazhdojnë me tutje dhe të shohin se ku është zgjidhja. Tani neve mund të themi dhe qeveria e Kosovës mund të ankohet për secilën studio në Kosovë, televizive flas, se neve po inicojmë gjërat e tilla. Në fakt nuk po inicojmë asnjë gjë që nuk ka qenë dhe nuk është debatu deri sot në shoqërinë e Kosovës. Ne po themi se Kosova, ato që po thotë edhe ambasadori, që Kosova duhet ndërtohet mbi parimin e sundimit ligjit, si shtet ligjor, shtet që respekton vendimet e tij dhe shtet që në fakt ecë tutje përmes respektimit të vendimeve të saj. Edhe e fundit, është e natyrshme që ambasadori Amerikan t'i thotë Kosovës që Shtetet Bashkuara të Amerikës qëndrojnë fuqishëm në integrimet euroatlantike për faktin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shohin Kosovën si një partner të rëndësishëm edhe në çështjen e sigurisë. Kosova ka qenë pjesë e arkitekturës së sigurisë globale edhe në periudhën e viteve 2014-2015, posaçërisht kur është bërë fjalë për luftën kundër ISIS-it dhe ekstremizmit edhe radikalizmit. Pra thjesht Kosova ka qenë pjesë e kësaj strukture drejt për drejt, e kësaj arkitekture globale të sigurisë. Prandaj unë e shoh këtu edhe angazhimin edhe të ambasadorit amerikan për Kosovën si pjesë të NATO-s dhe të strukturave globale të sigurisë. Pra thjesht si një partner. Dhe se po të varej nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ne do të ishim në proces të antarësimit në NATO qyshtash. Po, në qëfëse natyrisht do të ishin vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës ato që pyeteshin, në fundit neve do të ishim pjesë e NATO-s deri sot, por në fundit ka edhe antarë të tjerë të NATO-s dhe të strukturave tjera. Unë do të kyçet e dy pika, unë nuk pajtohem me gazin që edhe pse ambasadori thot nuk është refuzuar, projekti gassjellësit e ka pasur një plan, një fizibilitet i cili është bërë me fondet e qeverisë amerikane dhe ka pasur një datë kur Kosova është dashur të jap një përgjigje, pra të jap një vendim politik sa do të jetë pjesë e këtij projekti apo jo, dhe Kosova në atë moment ka thënë që nuk është e gatshme. Dhe nëse ambasadori ka refuzuar, thotë tamam pik për pik është refuzuar, fjala që Kosova nuk ka qenë e gatshme ta nënshkruajë këtë marrëveshje dhe fakti që sot nuk jemi pjesë e këtij projekti të gassjellësit tregon që Kosova e ka refuzuar. Ndoshta me vonë do të ndrojë mendje dhe do të bëhet pjesë e kësaj, sepse në çdo deklaratë të cilën e kemi nga zyrtarët e departamentit të shtetit, theksohen një nga çështjet kyçe që theksohet është edhe diversifikimi i burimeve të energjisë. Dhe diversifikimi i burimeve të energjisë kuptohet me burimet të gazit të lëngshëm amerikan, i cili do të ketë bazën e vet në Greqi dhe do të shpërndahet në pjesën ballkanike. E përmendi që edhe qeveria ka bërë publike edhe strategjinë e energjetike. Përveç kësaj, se Kosova ka ide për kapacitetet të tjera. Përveç kësaj, kemi edhe, është cekur në intervistë që marrëveshja e Washingtonit e nënshkruar nga administrata e kaluar Trump,
është analizuar nga kjo administrat dhe shumica pikave në atë marrëveshje, ato të cilat janë ende relevante, duhet të plotësohen, pra nuk ka ndonjë refuzim nga administrata e re Biden ndaj marrëveshjes së arritur. Dhe në marrëveshjen e Washingtonit e kemi edhe diversifikimin e burimeve të energjisë, e cila nënkupton edhe projektin e gasjellësit. Pra, mos ti marrim kështu, sepse siç e thash edhe në fillim, mesazhet në mënyrë se si dërgohen mesazhet nga administrata amerikane nuk është sikur ka qenë para se Kosova të bëhej shtet dhe në fillimet e saj, por duhet të lexojmë në mes rresha dhe të lexojmë të mesazhe qartë. Në takime, këto mesazhe jepen shumë e qartë, ato po ju siguroj. Edhe çështja e Open Balkan, po ju siguroj që nga administrata amerikane te zyrtarët kosovarë është bërë shumë e qartë se ka përkrajen e tyre. Nëse shikojmë për shembull në dëshminë që ka pasur zoti Escobar në Kongresin Amerikan, 3-4 pyetje të cilat janë bërë për Open Balkan, ai qartazi thotë që administrata e përkran një nisë të tillë dhe prap nuk e kuptoj pse bëhet ende debat se Kosova është e barabartë e pabarabartë, është Vučići, është Rama e tjetra. Nëse ka debat Ibrahimi është shumë rëndësishme, nuk është çështje po aqe thjesht sa që në epitete, nisma Qosiqit, nisma këtynve, e ta shkojnë debate tjera që na nuk kena thirësonte me diskutu. Nuk po e kuptojnë pse duhet të Amerikanët e kanë botë qartë, edhe zoti Escobar në summitin e Prespës, që në aspektin ekonomik, fine is for that. Po gjithmonë ka qenë ekonomik? Aspektin ekonomik, jo, ka tendenca që të kalohet mbi atë në mënyrë që t'i bëhet një farë karshillëku Bashkimit Evropian, sepse Edi Ramës ju ka tek tash me dalë me mbrojt atje Vučićin. A di sa më bukur do t'ishte për zotin Rama që në summitin e Brukselit ta mbronte Kosovën dhe liberalizimin e vizave, se sa të vajtonte për Edin në konferencën për medias bashkë me Edin. Ishte e papritur ajo që ka ndodhur, nuk ka të bëjë me populizëm, por ka të bëjë me një kom që jemi shqiptar ne dhe Shqipëria. Patrioti, eroi, nacionalisti, po lene tham ne na tradhtor, as nuk tham nacionalisti, po ne tham që zotin Rama më mirë do të ishte edhe më udhës që në konferencën që e pat me Vučićin në Bruxelles, të fliste për liberalizimin e vizave, jo ta glorifikon të Vučićin, thuaj se që Vučići qenë ka demokrati më i mirë në Ballkanin Perëndimor dhe se Bashkimi Evropian Ballkan. Kemi edhe kryeministrin Rama Rubikon dhe do të analizojmë të sfarfaj. Nuk e thash tradhtar, lutem mos i deketosh se nuk e thash. Se kemi shumë kohë për shkak se është një emision analizë pas një interviste që e pam dhe kishte po ashtu diçka që ndoshta vlen të diskutohet në çështjen e ngritur se si shihet marrëveshja për targat dhe sa mund të ketë lëvizje nga qeveria e Kosovës që të zbatohet pra marrëveshja që të hiqen nga përdorimi targat siç janë ato Mitrovica e Kosovës, Pej që përdoren dhe lëshohen edhe nga administrata në Serbi, dhat kuptohet se përkrahet një akti tillë, një veprim i tillë nga ana e institucioneve. Mendoj që ishte pika e vetme ku nxirrë diçka nga intervista. Intervista ishte kështu politikisht korrekte, ishte shumë diplomatike, gjuha ishte tepër e kujdesshme, madje na po analizojmë këtu edhe atë pjesë po këshyri me nxjerr diçka pe asaj, sikur çu tha Gazi që i është ofruar Kurtit, është taku me 2 zyrtarë të lartë e tjera. Nuk ka pas çka thot tjetër ambasadori Amerikan për atë vizitë, sepse nuk mund të thonë as s'kemi desh me pranu ose si është siguru trajtimi i duhur e kështu me radhë, gjuhë diplomatike. Mos takimi në nivelet të sekretarit Amerikan shtetit, zëvendës presidentës dhe presidentit, a është mesazh që dërgon SBA-ja për Kosovën, a i tha ne jemi më drejt për drejt kur duam dërgojmë mesazhe për Rosi. Sigurisht, po them, e gjithë intervista ishte me gjuhë shumë diplomatike dhe të kujdesshme, por edhe këtu unë nuk besoj që ka rrshitur zoti Hovenier, por ka dashur të
dërgoj një mesazh që pajtohet me vendimin e ardhshëm të qeverisë Kosovës për targat, me qenë se nuk është arrit marrëveshje. Do thonë, këtu nuk ka asnjë faj nga qeveria e Kosovës, sepse marrëveshja nuk është arritur, sepse Serbia nuk ka qenë e vullnetshme që të arrijë marrëveshjen për targat dhe Kosova duhet të ndërmarrë veprimet e veta. A do të ketë lashe është çështje tjetër, por gjithashtu zoti Hovenier bëri të ditur që në Kosovë ka trupa substanciale të ushtarëve amerikan në kuadër të KFOR-it, që për mua është Për folëm për prezencën amerikane. Nëse shohim rolin dhe Gazi këtu mund të më korrigjoj nëse kam gabime. Rolin e Shtetit të Bashkuar në dialogun e fasilituar nga Brukseli. Në çdo takim që ka pasur pala kosovare me palën serbe, gjithmonë ka pasur një ditë më herët një takim me zyrtarët amerikan. Pra, Shtetet e Bashkuara gjithmonë kanë mbajtur një vendshmëri të kujdesshme ndaj dialogut për të siguruar që Kosova po trajtohet si ai shtet i barabartë, si shtet i pavarur, dhe kjo ka vazhduar ende edhe sot. Prandaj unë nuk i kam kuptuar asnjëherë këto diskurset e brendshme ku janë bërë zajednica, janë bërë gjithë çfarë gjërash të cilat po e cënojnë sovranitetin e Kosovës, po e zhbëjnë shtetin e Kosovës, kur të gjitha marrëveshjet që janë arritur në Washington kanë pasur një lloj miratimi edhe nga administrata amerikane. Këtu si pjesë e dialogut që jo vetëm një ditë para takime, por paraprakisht në Prishtinë, prandaj edhe marrëveshjet të cilat i kanë nënshkruar Kosova deri tani në Bruksel, të cilat janë demonizuar nga qeveriat e tanishme dhe që tani duhet të fillojë të implementojë, siç ishte edhe me energjinë. Zoti Kurti duhet ta gjejë fuqinë dhe thotë që okej, nuk e kam pas mirë në të kaluarën, nuk është njerëzore, të kërkoj falje ndoshta ndaj opinionit publik, ndaj opozitës që i ka quajtur tradhtar dhe të gjithë këtyre dhe thotë okej, po i shohim këto marrëveshje se si të implementojmë sepse sovraniteti i Kosovës nuk po preket. Pra, nëse administrata amerikane ka qenë aty për të siguruar që sovraniteti i Kosovës të mos preket, sepse nuk ka qenë udhëheqës e dialogut. Këtë ka kërkuar rezoluta e Kombeve të Bashkuara që BE-ja të jetë fasilituesi i dialogut, atëherë të marrim gjërat pak më shtruar dhe ti ikim ti populizmi dhe të shpalljes tradhtar dhe hero të njerëzve me vetëm se shpall kush bëj lirë se di. Jo bre, nuk po them ty, nuk po them ty. Jo kur kush bre, nuk e di kush. A ka pasur deklarat në për Facebook apo? Jo bre, Ramon, a ka pasur deklarat të zotit Kurti ndaj zotit Isa Mustafa se kjo është tradhtim për nënshkrimin e marrëveshjes së energjisë. Po, e ka pas, e ka shpjeguar. Për nënshkrimin e zajednicës, a ka qenë tradhtim kombëtare? Mirë, po shikoj se nuk po them unë, nuk i ka thënë politikanët e cilët i kene pushtet sot. Pse e kur thute Open Balkans? Open Balkans është i pamundur ta shpërtash, sepse Kosova dhe Serbia nuk kanë kur fare raportesh, sepse nuk do të vi Vučići në Kosovë në një takim eventual, nuk do të shkoj Albin Kurti në Serbi për një takim eventual. Pa normalizim të marrëdhënieve nuk mund profesor. Unë jam optimist nga natyra dhe unë shoh se është e mundshëm. Po jo, nuk ti mundesh me qenë optimist, po jo me ju mohu të tjerëve një mendim ndryshe. Po këtë e ke mendim ndryshe? Unë kam mendimin optimist që mundet. Me një përkrahje të fuqishme nga Washingtoni, Brukseli, me një dëshirë për të bashkëpunuar rajoni, pse jo? Biznisje e përkrah. Nuk ke korporate madhe në Kosovë cila nuk e përkrah Open Balkan. Unë e shoh kështu e Open Balkans është lidhje. Lidhja nuk funksionon ndërmjet armiq. Lidhja funksionon ndërmjet partnersh. A funksionon procesi i Berlinit? Po dëgjoj, ajo ka një diçka. Në fakt kjo ishte interviste në aspektin diplomatik është shumë korrekte. Në aspektin përmbajtësor ka disa porositë shumë konkrete, kurse në aspektin kur po flasim për Open Balkans tani të kthehemi te diçka tjetër. Në qoftë se qeveria e Kosovës dhe kryeministri Kurti thonë sot se neve nuk na duhet pra njohja e pavarësisë nga ana e Serbisë dhe ka pas deklarime të tilla prej një kohësh, atëherë të paktën duhet me qenë korrekt edhe me pjesën tjetër, me thënë që neve nuk na duhet as edhe nisma rajonale për të ecë përpara. Unë e kuptoj që nuk na duhet njohja e pavarësisë prej anës së Serbisë, por unë nuk e kuptoj se si është e mundur që neve a priori jemi të prim me thonë jo për çka do të qoftë që vjen qoftë prej Serbisë ose prej Shqipnisë. Ajo që po e ndëgjoj sot këtu, dhe që ndë kom dëgjuar edhe herave tjera, nuk është fakti veç Serbia, ka emra konkret.
të përveçshëm. Janë Rama dhe janë Vučići. Pra unë tash i kam problem, a kemi problem neve Rama dhe Vučićim se janë aty, apo e kemi problem se Kosova, Serbia edhe Shqipnia janë aty. Në qëfë se është Rama dhe Vučići kena letë. Figurativisht i thojnë metonimi dhe Rama është Shqipnia, Vučići është Serbia. Metonimi i thojnë kësaj. Edhe përdoret gjithandej në diskurs publik, Albert. Por nuk e ka problemi maj madh është se neve a priori po i mbyllim dyrt vetvetes. Sepse nuk përdojmë e kuptu, po dëgjëm, Raman, ose do të funksionojmë si shtet, ose do të funksionojmë si shtet. Një Kosovën edhe 30 vjetë, dhe do të mbesim ne duke thënë nuk do të lëvizim as kund, as gjë nuk do të provojmë se s'pona një Serbia. Lëviz, por jo në raportet të tilla nuk i ofron ti partneritetin e gatshëm Serbisë. Se këtu është kuthimi edhe tjetër, që nëse do Serbia të na mbaj ne, në këtë situatë ne po i cënon edhe marrëdhëniet që i ka. Shikoni, Kosova me Shqipërinë këtë rast. Mirë, që ka është tregu i përbashkët. Pastaj, edhe me Maqedoninë, edhe me Malin e Zi, që kanë dhënë shenja se do t'jetë. Rade që po flasim që ka është tregu i përbashkët, është ekonomike. Ade për që po thajme, Open Balkans që ka është ekonomike. Kemi një treg përbashkët, kemi ceftan, Arbër. E kemi ceftan. Po jo të trashpëdoj nga EFTA. Po jo, nuk kemi dollë, askush ka dollë nga cefta. Askush ka dollë nga cefta. Letë shpartalohet cefta. Ambasadori tha që Kosova është sovran. Por cefta po vazhdo të funksionojnë. Rini vlad, nuk Kelmendin, s'kemi edhe në fund. Po, për mu është shumë rëndësishme që SBA në këtë vetë, ashtu edhe mësa mund ta me kuptu edhe sot, është që po e mbështesin edhe për këtë reciprocitetin. Kuptimin që për shkak të një qasje mas serioze të kësaj qeverie, ne kishim një mbështetje të SBA-ve edhe për mos mbajtjen e referendumit sërb në Kosovë. Kishim një heshtje për zgjedhjet, por që në fakt më vonë u duk. Heshtje? Në fakt e rithekësoj sot të kundërt të gaz. Sot e rithekësoj. Po zyrtarisht nuk ka pas, për zgjedhje nuk ka pasur. A ke pa deklaratën e vendeve të fundit? Jemi të zhgënjur, tha. Po me vonë kemi pas ambasadorin Amerikan në SB, që ka qenë vendim sovran në institucionet të Kosovës. A ke pa deklaratën e vendeve të fundit? Është shumë e rëndësishme kjo. Pyeta drejt për drejt se cili është qëndrimi sot. Dhe tha jemi të zhgënjur. Po tash ambasadori e tha ato çka ai, e tha unë po e them ato që unë po mendoj. Po veç po se cito ambasadorin. Po them që është shumë e rëndësishme që SBA-t po e trajtojnë shumë më seriozisht procesin e dialogut në cilin Kosova është duke performuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë trajtuar dialogun në mënyrën më serioze të mundshme që për vitin 2011 e tutje. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë hequr dorë kurrë nga mbështetja e pavarësisë dhe sovranitetit të Kosovës, edhe kur ka qenë më vështirë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë hequr kurrë dorë nga mbështetja e Kosovës në rrugën e integrimeve evropiane. Jo vetëm me këtë qeveri, me secilën qeveri për vitin 2008 e tutje. Pra Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partneri kryesor i Kosovës. Kur do të qoftë dhe ku do të qoftë. A kanë durim me neve? Po. Kanë pas durim që Sajpi bjen prej 4-5 vjetë, me të gjitha gjëna që kemi bo, me të gjitha bashkë në fjallorin popullor me budallakit që i bojmë për çdo ditë, po me gjitha to, Shtetet e Bashkuara të Amerikës s'kemë na mi pas kur jashtë këtyne mbështetjeve që na i kanë dhënë deri sot. Veç një diçka duhet me pas në atë qartë. Kur ka insistim serioz amerikan për diçka, Kosova e ban. Nuk ka insistim serioz për Ballkanin e hapur. Është ashtë pavarë dhe sovran mund të marrë vendimet vetë. Kosova shtes i pavarë mund të me vendosë mu izolu kretë. Që ta jap një shembull. Kosova shtet i pavarë dhe sovran, kryeministri i Kosovës mendon që marrëveshja për energjinë është e keqe, por ka filluar implementimin sepse ka presion për ta bërë këtë. Amerikanët i kanë thonë, ose partnerët e tjerë, ja kanë bërë qartë që këtë duhet ta bëj, ja bën qartë sot e rikonfirmoj që duhet të implementohet vendimi i gjykatës kushtetuese për manastirin, duhet të ecet përpara me asociacionin, por pa presionin që se si duhet bëhet, por duhet bëhet në një mënyrë caktuar, ligjore. Çfarë është ligjore? Është vendimi i gjykatës kushtetuese, gjetjet që i ka gjetë. Prit. Ballkani e hapur, Arber, a beson ti vërtet që nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta kishin shumë seriozisht çështën e Ballkanit të hapur, Kosova nuk do të merrte pjesë deri tash? Raman, po të pyes veç një që a e kanë pas seriozisht kur e kanë dërguar ambasadorin Krisil për Beogradit në Ohër? Ata kanë ambasadorin e tyre në Shkup, vetëm pak.
Ambasadori i tyne në shku poshtë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, o shku ambasadori prej Beogradit, që nuk e mbulan Maqedonin, në fund të fundit. Bravo, po mbulan diçka s'ka tjetër. shku i Kosovës. Mbulon diçka Prandaj po them argumentet Se Kosova refuzon të marrë pjesë. Kris Hille ka një Kosova ditë. refuzon me marrë pjesë. Po s'mund Nuk të shkojë shkon me ndoshta tregu. ambasadori, sa atër do të çonte një sinjal. Jo, po ashiqar, tash për të vrasht ndaj qeverisë Veç mi këtu dy sende. Amerika, Shtetet Bashkuara të Amerikës janë pro nismave rajonale, e kanë promovu në vazhdimsi. Por, për gjendjen aktuale të Open Balkans, nuk e kanë bërë presionin e mjaftueshëm, unë mendoj. Çka duhet bëjnë? Në momentin që... Çka duhet bëjnë? Thonë se çka thanë edhe sot. Në momentin që ata konsiderojnë që Kosova duhet pjesë e Ballkanit hapur, kjo do t'i thuhet qartë zotit Kurti dhe zoti Kurti nuk do të mund ta refuzoj. Ka pasur raste kur ka ardhur deri John Kerry në Kosovë për të shtyrë çështje të caktuara, siç është demarkimi i kufirit. Kurti ka qenë opozita së kohë. Dhe ne e dim që nuk ja ka dalë t'i bind mjaftueshëm deputet të Kuvendit Kosovës që me shumicë ta miratojnë atë marrëveshje. Kështu që nuk ka pasur ndonjë hezitim që nuk po e përkrajnë mënyrën dhe nuk është presioni i dur, por ne nuk jemi përgjigjur ka Aso kohë në opozit ka qenë Albin Kurti dhe Ramush Haradinaj, të cilët kanë përbërë një masë kritike të rrezikimit të sigurisë vendit. Nuk kanë qenë vendimtar okeja me lëvizjen vetëvendosje. Po të voton një deputet të gjithë nga LDK dhe PDK, do t'ishte çështje e kryer dhe besoj se me këtë do ta kemi ezauruar kohën që në fund ju urojmë 4 korrikun, ditën e pavarësisë të Bashkuara, e cila do të festohet të premten. Dhe të nënvizojmë se edhe kjo intervistë kishte për fokus pra diskutimin në shumë çështje shumë rëndësi, por gjithsesi edhe si shkas në prag të ditës së pavarësisë së Shteteve Bashkuara të Amerikës. Faleminderit shumë, urime edhe ju zoti Ibrahimi. Faleminderit. Si shtetas amerikan. Faleminderit shumë. Rubikon me Adriatik Kelmendin përkrahet nga Bira Peja, Interex, Cima Construction dhe Albi Group.